Moj në Gjamoj, une kësmet ku mja kjatë në 2024. Nëse e këni po në e fotografi që ka full ma mirë, ose një fotografi që thjesht e një zonë, një mesaj pisaj, është edhe e doni që e kemi sot një intervist, i cilisari këni po në është ju vjen men, ajo shpreja ti Gjamojk, me cilë në po të bo virale dënë, që po për shëndetin një. Valoj, që e mirë, rahat. Halo Gjamojk. Valoj, në Gjamojk. Kur tash jenë shu vizat, edin, po, kom qef edhe unë me dollë, me po pak edhe pse jem kom, jashtë jem kom. Që shë prite, lojmin? O lojnë, lojmin e kom prit, shumë mirë e kom prit, jem gëzu shumë, edhe pse, edin, goti që 6 vjetë jem veç vetë, edin, jetoj veç vetë, unë e besej që kom qef ma shumë sekret me dollë, edin, e vetë mi jashtë pak e ki që është, edhe pse jem kona, edin jem kona, e kum po që shusht atje, kam qef edhe njerë me dalë, nashti shola bëj diçka atje, po është puna që me punu atje smojmë, se kjo është tre mujsh, e dina krejt, po, turistike. Po është si turistike që është, po me dalë dyqysh, mja bo, mu gjinë atje dyqysh, të këshyra. Apo prejtë prapë me punu në esen ilegalisht këto punë në i nëzirë? Valoj, nëse mu afruhet në i punë, po. Po për shambull, për momentin, unë kanë shru dhe njerëzë edhe në që mujna me të afru në i punë, mujna këto, mujna ato, po tash të këshyra, ma përbo në realitet, besoj që i ka halen njerëz të mirë, që e ka zemën e malë, dënë me të një mu për shambull. A të kanë kontaktu kështu, a? Po, ka shumë për shambull, adin fjallë, se edhe kur jem konë 2015-en, kur jem konë 2015-en e jem këthy në 2016-en, do më thonë, tani kum pas fjallë që shtu, adin, ku me të marë, ku me të ba, adin, që shjen njerës, adin, që jem kam po në videon ato që jem dalë në stacion të autobusa, po është puna që nështë i delë dy kush, spedita, se për shemëll për 100 vetëve, mujnë me dollë 2-3 që dujnë me të një mua dhe pëse obligim se ka në edin. Po, besoj që ka njerës mirë. Qa o pa të konë pritja nështë masi pa dole e të autobuzat? Vëllojnë, pritja o konë shumë pozitive, falimderë për njerëzve, unë kanë respektu edin shumë. Do më thonë, së më kanë morë si... Po, nëjsen, për shemëll thonë, që kë bu shumë pozitive, edhe njerës, për shambull në full në për rrugë, që besoj që me dolju me mu, edhe mu enë, kështu, mu shëtit, me hidikon me njerë, thujnë që kë, edhe, su pa të bo virale, jo, ato su konë kur gjë në zicë, edhe që i kumë në zicë njerës, po u konë që ashtu situata që s'moj shumë e bo kur gjë, u konë, edhe atërën për shtetë dihet ku shukon, shpi përmeni me emra hisë, edhe nga bënën, u kona je panë, edin. Po, atëherë qeveria. Po, qeveria. Pa të pas fjotërona atëherë, do më thonë, pa të shahë, pa të thonë, kështë mos i fshinja, s'kur që ti e kanë, okej, mu buqë kjo kitë publike. Qa menën tash? Tash menëj, për shumë, pishmën nuk i kumëra kur gjë, sa jo u kona, do më thonë, që kejtë rinia, unë e kumë full në emër krejtë rinise, kejtë publikë, po, normal. Edhe diçka su konë nëzitë, sa ashtu që i dole, në edhe që i thejshin, jo kë është i pagumë, këto e ka shti i kë, sërë atu s'jenë, vesh dykosht të delë, të të thotë diçka që i ku morë për dikojnë, ose që i më kanë nëzitë, unë e dho për gjëtësi. Po, se pa të ndalë njëherë që jo po pagutë për e atëherë vetë vendosja o konë në... Jo, su konë, ajo kur... Opozitë. Kur unë një cent nuk e ku morë për asoj partije, edhe pëse jem konë antarë, veç antarë i thjeshtë, edhe njëm konë, diqka s'kum, edhe masi që erën për shtetë, edhe s'kum pas kur gjopi ty në, edhe në për diqka dhe më thonë që me... E qa po do këtë qëtë? Sa ta nuk punësujnë, edhe nuk punësujnë, njerës po... Po. Po du me të pytë, nëse atëherë dhe më thonë nuk konë, për zhgënimjet me Kosovë në krejtë, duka në është ta kushte që i ka ofru për rininë. Qa po mënën që po ofruat tash? A ndrejtë diska? Tash po ofruat kur gjëse është punga që edhe njerës t'jen lëllë dhe edhe në keq kefar pandemija që shtu plus tash po kanë qef njerës me ik jashtë, edhe në jashtë të i të që për shambull në posha njerës po fulli në ditje me dikon për shambull, dikon Facebook, kur për shot në estrit statusin në Gjermani ose në Francës, se që për dion, po ik njerës shumë,
Bile, po është një statistikë që e këshin qitë ato, dyko në zdi qëfar televizioni e poshtë, 100 mi vetë ishin ikë për 2021. Se dytë është so është e vërtet, ajo veç, tash për shembol, që tash kulëshuhen, besoj që i kanë me ikë edhe ma shumë. Që për shembol, unë pak jem lullë, edhe jem lullë me tru jem lullë, se është... Po është probleme këtu, s'po mundet mu gjinë njëre edhe, po shambull po të merë me punu, po dyqysh, po të nëzirë shpirtin, adin, edhe për që të porë, dyqysh po të bëzullëm, bam, bum, bam, bum.